vizita e Majkos, ishte një vizitë gjysmë private. Megjithatë, është mjaft e rëndësishme sepse është një vizitë e parë e kryeministrit shqiptar në Kosovë. Dhe këtë mundësi e krijoi vetëm fitoria që u arrit në NATO, në Komitetin Ndërkombëtar në Vetë Populli i Kosovës. Dhe në këtë kuadër, patjetër që zoti Majko shfrytëzoi vizitën private për të takuar dhe personalitetet më të larta politike të Kosovës, ku në epiqendër patjetër që është qeveria e Thaçit, pra qeveria e përkohshme e Kosovës. Kështu që nuk shoh asnjë arsye që të bëhen komente për eklipsimet e njërit apo të tjetrit. Ishte një zgjedhje e mirë sepse komuniteti ende vlerëson që titullarët e lartë të shtetit shqiptar duhet ta evitojnë ose së shkoa për të bërë një vizitë ende në Kosovë. Disa mendojnë shpejt për efekte ndoshta dhe sigurie, dikush mendon edhe për efekt të mesazhit, domosë mos kjo krijon ngarkesën e një bashkimi të Kosovës me Shqipërinë apo motive të tjera, të cilat nuk janë të deklaruara, por është vlerësuar e tillë.